Në këtë form, ambasada Suedis po feston njërën nga festat më të veçanta për ta. Këta fëmi po i këndojnë e po e nderojnë Shën Lucian, që njihet si shenjtore, guximtare e besnike ndaj besojmës së saj, e cila sjell dritë në një periudhë të errët. Në një event me shumë të ftuar, figura nga arti e politika u prezantuan edhe pjata të pasura me ushqime suedeze. Jonas Westerland, ambasadori suedis në Kosovë, tregon për rëndësinë e kësaj ngjarje. Yes, we have been preparing for this for months. Jemi përgatitur tash një kohë të gjatë për këtë ditë. Saint Lucia është një nga festat më të mëdha që ne kemi në Suedi. Festohet në shkollë, kisha, në shtëpi. Është vetëm një kort që këndon disa këngë krishtlindjesh, do të thotë të sjellësh dritë në një periudhë të errët për Evropën. Ndër të tjerash, ai tregon edhe për festën e tij të preferuar në Kosovë. Well, of course I like the Albanian flag. Festa ime e preferuar në Kosovë është festa e flamurit, por në fakt çdo javë këtu është shumë e mirë. Më pëlqejnë malet, malet e sharrit dhe malet e rrugëve gjithashtu. I pranishëm në këtë event ishte edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili kishte ardhur për të shënuar këtë ditë që konsiderohet si një nga traditat më të konsoliduara suedeze. The Lucia celebration. Më vjen mirë që jam këto dhe po ju takoj para festave. Dita e Shën Lucis nuk na tregon vetëm për kohën e shkuar. Ajo na thret që të reflektojmë e të ndriçojmë, por edhe të sjell mirësi në zemrat tona përmes këngëve. Zgjemita, drejtori i autosallonit Automita, tregon se pse zgjodhi pikrisht këtë veturë luksoze të brendit Volvo ta prezantoj në këtë event. Këtë e kemi pregatit që një kohë gjatë, sepse ne Volvo ne kemi nënshu si kontratë që një kohë gjatë, ka qenë negociate gjatë, mirë për sot ka qenë rëndësishme, sepse kjo është dita më rëndësishme suedeze. Në historinë e Suedisë më pak festohet dita kombëtare suedeze, sepse se Shën Lucia, sepse ka shumë rëndësi nëse e merë parasysh qëfar rëndësi e ka për disa njerës që jetojnë në një vise shumë temi veriore. Dëftuarit për disa orë më radhë vazhduan të shijonin mbrëmjen me ushqime suedeze e muzikë klasike.